Shtyet me një vit hyrja në fuqi e VKM-s që ndalon importin e makinave të produara para vitit 2009. Vendimin e bëri publik sot Ministrëja Infrastrukturës dhe Energjis Belinda Baluku. Shtyrjen e afatit të hyrjes në fushi të kësaj vendimarje nga data 28 shkurt 2019, afati shkon në datën 31 djetor 2019. Baluku shpresë se do të lejojnë edhe automjetet e vjetra që përmbushin kushtet teknike Euro 4 si pas standarteve europiane. Automjetet e përdorura që do të fute në teritorin e Republikës e Shqipërisë duhet të përmbushin kushtet teknike Euro 4, ndërko që automjetet me kilometrash 0 duhet të përmbushin kushtet Euro 5 dhe Euro 6. Shtyria hyrjes të e ligjit erdi pas ankesave të trektarve të makinave, si pas të cilve vendimit dëmton të aktivitetin e tyre.